disa fakte për tunelin hekurudhor në ujë, më të gjatin në botë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Me mbi 18 km gjatësi, tuneli hekurudhor në ujë, fehmarn belt link, I cili do të lidh Gjermaninë me Danimarkën, është në punim e sipër dhe deri më tani duket se po shkon mirë. Mega projekti prej 10 miliard eurosh, projekti më I madh inxhinierik I ndërmarrë ndonjëherë në Danimark, është pjesë e programit TEN të Komisionit Evropian, I cili fokusohet në forcimin e lidhjeve të transportit dhe ndërlidhjes në kontinent. Duke theksuar rëndësinë për ambicjet gjithëpërfshirëse, BE kontribuoi me 1 miliard euro për ndërtimin e këtij tuneli. Kur tuneli të përfundojë në vitin 2029, udhëtimi me hekurudh mes Hamburgut dhe Kopenhagës do të reduktohet nga 4-5 orë në 2-5 orë dhe do të lëshojë shërbimet e trenave përtej kufirit danez në Suedi, Norvegji dhe Finland. Me zbujës për shpejtësinë, kredencialet të lidhjes së transportit, disa ambientalistë e kanë kundërshtuar fuqishëm ndërtimin duke përmendur ndikimet e tij ekologjike. Organizata mjedisore gjermane ka shprehur shqetësimet e saj për dëmtimin e mundshëm të biodiversitetit në brezin e Fehmarnit, një zonë mbrojtur nga Bashkimi Evropian. Megjithatë, Femernasë, kompania daneze që po ndërton tunelin, thotë se ka besim se ndikimet e ndërtimit janë të përkohshme. Ndërsa aktivistët e mjedisit sugjerojnë se lidhja ekzistuese prej 160 km është e mjaftueshme për trafikun aktual. Kompania e ndërtimit shpreh bindjen se gjatësia e tunelit do të sjellë përfitime të mëdha si për pasagerët ashtu edhe për vetë klimën. Tuneli do të rrisë kapacitetin dhe do të lehtësojë bllokimet në rrjetet hekurudhore dhe rrugore në Danimark dhe do të krijojë kursime të konsiderueshme në kohë, energji, karburant dhe emetime të karbonit për trafikun tranzit. Kjo është arsyeja pse Komisioni Evropian e ka quajtur tunelin Fehmarnbelt një projekt prioritar.